kogja e vështirë me fol me emrat përveç Me emra, po se duket që po ju hin në hak të gjithë. Sakt, unë absolutisht mendoj kështu. Është një lloj ndjenje, Kështu që ju po. kërkojmë ndjesë secilët atyre që nuk ju përmenden emrat, por ja që e kemi qatë drejtë dhe qatë Kam një pyetje, mundësi. të kalon përshtypje ky 110 që i Abelardit? Absolutisht jo. Edhe bile unë mendoj që e ka shit publik ashtu, qofsha i gabum, e ka shit publik për shkak që ka qenë presioni aty, sepse njëri ndër figurat kyçe që është, si me thoni, është atribu humbja në Drenas, ka qenë Abelardi, prandaj një farloj si tam dëshkimi ka qenë kjo, pra Ramiz Ladrufës, fitore Ramiz Ladrufës. Marrja numrit 110 dhe hyrja në garë nënkupton një lloj vetbesimi kështu që në garë, apo? Gjam tash Memli, Memli se çka bëri, Memli është jashtëzakonisht, se tham, okej. Ta bëj pyetje ndryshe. Akuza e disa prej akterëve të PDK-s që një kohë të gjatë ka qenë që grupi i Prishtinës, i Bon Vivantit, që është Memli, Abelardi, kryesisht me Memlin e Abelardin është lidhur, por edhe me Uranin e Vlorë me këta. Nuk e lënë dot partinë e kanë kapur partinë, kjo ka qenë ideja. Sot Memli nuk e ke fare në listë, Abelardi ka dalë në numrin 110. A është kjo? Mirë, dëgjam, unë po tham është strategji e tyre, po mos të unë së në lunë rolin e viktimeve që e dul me qefa 110, sepse sikurse Memli dhe ajo është dash diçka me dhonë nga vetja ti për shkak të dëmet që i banën PDK-s në Drenas. Sepse ishin ta dërmat zeshmit, sepse kishin kandidatën për kryetar si shok atje në kryesi edhe dëgjam në demokraci kur hum garë do të me dhona dhe përgjithësi, prandaj kjo është një përgjithësi, nuk është një farloj qefi i ti që ka dalë në 110. Ta kush s'ka që mbind mu, nashta ju tjerë të keni marrë ashtën, përsa, po fundja fundit është votuesi i PDK-s ai që e vlerëson ose jo vlerëson, për vetin tash po tham, është punë drejtë që ke puna si përna. Me gjetit 40-shtatëshe, atë 110 që për shemë. Unë veç po tham, mënyrën se si u shit në publik, mënyrën se si u shit publik që dhe me po bani sakrificë të madhe, të unë nuk besoj që është e tillë, pra si që u shit në publik që po sakrifikon ai po del në 110 për me lëshuran atje, në fakt është një lloj përgjithësie humbjes në Drenas, kjo që ka dalë këtu, to kush s'ka që bajik, po nuk du më marrë me ta se po ikim për isaj se s'po du mi hinë hak, as Abelard, as kërkuj, se fundja fundit i një shumë për ty ne kam edhe me që në fakt unë menoj që një referencë për paka shumë rezultatin e 28 dhjetorit mund ta kemi në shkurtin, prandaj po flasim për një listë për 110 kandidatëve të cilët kanë me garu për ato 3-4-5 vende, nuk e dim ku shkon. Kështu që na e dim që një pjesë, një numër i konsiderueshëm i deputetëve që kanë qenë mënyrë të vazhdueshme kanë struktura në përgjithëta komunat, prandaj janë gjatë sigur që shkojnë. Edhe në pajtuar me zonën që sado që mos Drenas ka pas ndryshime më të mëdha në listë, do t'i cek pak me emra me çevipi atij rajoni, po fundja fundit prapë unë mendoj që prej Drenisë gati gjysa kanë me shku. Kështu që në farë mënyrë këta tjerë që janë në listë e kanë një luftë kogja të vështirë dhe kogja të babarabart, sado që siç e përmendi kolegu ka njerëz me bagazh. Dhe kështu që kjo është, unë për Drenas kanë bon ndryshime, ndoshta po tham prapë përsëris ato që kanë reflektuar për shkak të zgjedhjeve lokale që PDK-ja realisht e humbi garën atje zyrtarisht prej Ramiz Ladrufësit. Janë dy doktorë që unë i vlerësoj, është urologu Bashkim Glareva me numrin 59. Ai ka qenë koleg me mua në asamble, është njeri jashtëzakonisht i pranueshëm në publik. Njëjtë është edhe doktor Salit Vorani, i cili gjithashtu është edhe tash asambles, pra ka disa emra të ri, cilët kanë fresku listën. Është Adnan Thaçi, i cili realisht është shumë djalë i mirë, një familjes të mirë, që realisht votues të PDK-s atje është dashur me përkra. Thjesht që mos t'ju hinë hak tjerëve janë figura të reja. Për ndryshe, Altin Krasniqi kisha pas shef prapë me pa në parlament, unë Altinën edhe familjen e tyne i njëhë që mati, dhe jo vetëm që është i Bacës Jakub edhe është një familje adhetare, po Altini më duket, qofsha i gabum, po është një ndër pasardhësit e njerëzve figurave që kanë dhënë për kontribut, i cili ai shkel shumë për tokë. Është djalë i mirë, është i edukuar mirë, është jashtëzakonisht i sjellshëm, është jurist i mirë, thjesht